Me arjen e Donald Trump dhe me ato që është e paparashikueshme, ne ende nuk e dim pas edhe në fushatën elektorale ai ka folur pak sa i përket politikës së jashtme, më shumë në fakt ka qenë kundër reagimeve të tij sesa një qëndrim i qartë. Gjermania merr edhe një rol shumë të madh për shkak të forcës së saj që ka brenda Unionit dhe një lokomotiv e saj, por edhe dimensionin ushtarak që prej agresionit rus ka nisur që ta shtojë fuqishëm. Keni plotësisht të drejtë, dhe kështu është, por në fakt, Gjermania është shumë prapa tani ati pozicioni leadershipi që ka në BE, dhe sa më tepër, kur Franca, po ashtu qeveria e Francës, ju e dini, po mbahet me paterica dhe me zipoecën, kur janë gjithë to kriza të mëdha. Por pikrish pra ky është një moment fatkeq për Gjermaninë. Do të thoja, unë kam qenë në Gjermani, kam ndjek me ko 20 vitet e fundit dosin Gjermane, do të thoja, ky është momenti më i vështirë për Gjermanin. Ka pas momente tjela dhe në 2005, ka pas edhe 1182-shin, me ish kancelarin e famshëm Helmut Schmidt, ku po liberalet u largu nga koalicioni, ka pas dhe në 67-68, por jo në këtë situat, jo me këtë sfida kajtë më dha në të njëtën kohë dhe nga gjithë anët. Dhe ku kemi Gjermaninë e Bashkuar, si shtati ju, që duhet të jetë lokomotiv e BE-s, por fatkeqësisht tani në gjithë tregosit, në politikë ju po e shikoni, tani po diskutohet kryesorja kush do vinë në pushtet, çfarë koalicioni do bëhet, sepse Gjermanët nuk duan më koalicion të madh. Kemi alternativën për Gjermaninë, që është rritur në 20% si pas sondajit tani sa lezova, në shtypin në Bild të Gjermani, 20%, pra mund tani dhe AFD-ja partije dytë, CDU-ja, shyqyr zotit, është mirë, dhe më ndelë të 32% dhe me sigurit do fitoj. Këta të FDP-s që i hoqë i shorëci janë keqë, po mund të hynë në Bundestag me 5%, të gjelëbërit janë 11%. Dy partit e tjera janë parti ekstremiste me të cilat nuk bëhet dhe fjalë për koalicion. Pra kjo situata dhe kjo është arsyeja e këtij ngutit të madhë. Ta bëj votbesimin nesër, ju e thatë aty, por praktikisht nesër nuk bëhet, ka munguar dhe qeveria gjermane, është vërtet shumë herët, por mund që shoqi ka rënë dakord të bëhet 20 vjetor për para Krishtlindjeve pra, por që për CDU-n dhe opozitën është shumë largë. Në mënyrë që zgjedhjet si pas shoqit të bëhen në mars, këtu po ju tregoj një hile, ju e bët prezentimi shumë bukur, por nga që e ndjek shumë, pse shoqi insiston në mars, dhe jo në 16-23 shkurt është një oftimi më i fundit. Lider me Hamburgun. Lideri që duhës ka propozën datën o 16 shkurt, o 23 shkurt. Me kush që mocioni besimit të bëhet maksimumi deri në 20 vjetor, për para 20 vjetorit. Shkaku është se në 2 mars në Hamburg, dhe të prej parë po japër juve, dhe më në gjenoj sotë të shërë një, në 2 mars do t'je zgjedhjet për landin e Hamburgut. Është kështjela e SPD-s, e Socialdemokratëve Gjermanë, vendindja e Scholzit, e Schmidtit, e Willy Brandtit, dhe a i shpreson që të fitoj në Hamburg, dhe duke fitu në Hamburg, të marri veten, të forforcohet, dhe të kandidoj prap në zgjedhje Scholzi. Por shumica popullsis ju e dini që janë kunder zgjedhje së Scholzit. Prandaj, a i insiston për muajnë mars, dhe unë mendoj që a i do të vazhdoj të insistoj, ndryshe në rrasë se i bën në 23 shkurt, por naturisht do këtë presion, atëhere Hamburgu ka rrezik kështjela e fundit me madhe socialdemokratet të biri, dhe shoqi atëhere do tjetë vërtet pas një shansë, me gjithë se kështë tani është pas shansë, do të toja. Po,